marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Agjencisë së Bashkimit Evropian për bashkëpunimin e zbatimit të ligjit, mbi vendosjen e oficerit ndërlidhës të Europolit në drejtorinë e përgjithshme të Policisë së Shtetit, hapet zyra e oficerit ndërlidhës të Europol. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit, drejtues madhor Ardi Veliu, për të mbajtur fjalën e rastit. Nderuar Ministri i Brendshëm, zoti Veshaj, nderuar ambasador i delegacionit evropian, zoti Soreka, nderuar drejtoresha e Europolit, zonja Debol, nderuar ambasador, nderuar pjesëmarrës. Më lejoni të shpreh mirëseardhjen në drejtorinë e përgjithshme të Policisë së Shtetit, delegacionit të lartë të Europolit, si dhe kënaqësinë për prezencën e ambasadorëve në këtë takim. Bashkëpunimi me partnerët dhe agjencitë ligjzbatuese të vendeve partnere për Policinë e Shtetit është një ndër 3 prioritetet kryesore të punës së saj, pasi ne jemi të vetëdijshëm dhe të bindur se lufta kundër krimit të organizuar nuk mund të ketë sukses sado e zhvilluar të jetë një organizatë policore në rast se nuk bashkëpunon me partnerët. Krimi organizuar është ndërlikuar, është i shtrirë në hapësirë dhe s'njeh kufi, ngjyrë apo kombësi, dhe për këtë bashkëpunimi është i domosdoshmëri për të përmbushur detyrën më kryesore, krijimi e një mjedisi të sigurt për qytetarët, biznesin dhe turistët. Policia e Shtetit është angazhuar për të kontribuar në rritjen e parametrave të sigurisë publike, rajonale dhe më gjerë, nëpërmjet bashkëpunimit me polici homologe dhe agjencitë ligjzbatuese partnere. Europoli si organizatë e Bashkimit Evropian për zbatimin e ligjit synon të përmirësojë efektivitetin dhe bashkëpunimin ndërmjet agjencive ligjzbatuese të shteteve anëtare për parandalimin dhe luftën kundër krimeve të rënda, krimit të organizuar ndërkombëtar dhe terrorizmit. Pjesëmarrja e Policisë së Shtetit në pikat fokale të Europolit është prioritet kryesor i zyrës kombëtare të Europolit në Tiranë, pasi kjo ka një rëndësi të veçantë në përmbushjen e detyrimeve strategjike të Policisë së Shtetit, të cilat rrjedhin nga prioritetet e qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Brendshme në kuadër të integrimit në bashkëpunimin evropian. Në këtë kontekst, asistenca e Europolit në përmirësimin e analizës së informacionit kriminal në përgjithësi, si dhe përfshirja e Policisë së Shtetit në hetimet dhe operacionet e përbashkëta është një objektiv që ne jemi duke e ndjekur me vendosmëri dhe këmbgulje për të bërë të mundur luftën kundër krimit të organizuar, terrorizmit ndërkombëtar, trafikut të lëndëve narkotike dhe migracionit të paligjshëm. Gjatë vitit 2018, nga zyra kombëtare e Europolit janë zhvilluar 8 operacione, ndërsa gjatë këtij 6 mujori janë zhvilluar 12 operacione. Vetëm muajin e fundit janë zhvilluar 3 operacione ndërkombëtare të rëndësishme, të koordinuara dhe drejtuara nga Europol, ku Policia e Shtetit ishte pjesëmarrëse njësoj si homologët e saj dhe konkretisht. Operacioni Virbus për goditjen e grupeve kriminale që merreshin me trafikim të ilaçeve të falsifikuara. Operacioni Option 8 për goditjen e aktivitetit kriminal të prodhimit, tregtimit, trafikimit të produkteve ushqimore dhe pijeve nën standarde dhe të falsifikuara. Operacioni Golden Finger, i koordinuar nga Europol për goditjen e një grupi të organizuar kriminal, i cili kishte kontrabanduar, shitur dhe shpërndar drogë në Shtetet e Bashkimit Evropian. Në kuadrin e bashkëpunimit me Europol, Shqipëria bën pjesë në 11 projekte analitike nga 30 të tilla gjithsej. Në prill të vitit 2019, Policia e Shtetit është antarësuar në projektin Impact, platforma europiane multidisciplinore kundër kërcënimeve kriminale për krimin organizuar kundër pronës, dhe në të ardhmen synojmë të jemi pjesëmarrës në pikat e tjera fokale, kryesisht ato që kanë të bëjnë me trafikun e drogës si apo kola, apo kanabis, apo heroina. Të gjitha këto rezultate tregojnë edhe një herë angazhimin, vendosmërinë dhe seriozitetin e Policisë së Shtetit në luftën pa kompromis kundër krimit të organizuar brenda dhe jashtë kufive të vendit.
Gjatë vitit 2018 dhe 2019 janë ndjekur të gjitha procedurat për përditësimin e marrëveshjes operacionale me Europolin, si dhe për nënshkrimin e marrëveshjes për vendosjen e oficerit ndërlidhës të Europolit pranë policisë shqiptare, për të çuar më përpara bashkëpunimin dhe koordinimin e punës me zyrën ndërlidhëse të Europolit, inaugurimin e së cilës është kënaqësi ta bëjmë sot. Të nderuar pjesëmarrës, përfitoj nga rasti që shpreh edhe një herë gatishmërinë e policisë shqiptare për rritjen dhe forcimin e bashkëpunimit me partnerët ndaj tanë ndërkombëtar, strategjik dhe në veçanti me Europolin. Ju falenderit. Ftojmë drejtorin ekzekutive të Europol, Sonjën Katerin Debol, për të mbajtur fjalën e rastit. Mr. Minister, Your Excellencies, ladies and gentlemen, dear colleagues, I would like to thank the Minister of Interior of Albania and the Albanian National Police for organizing this important event. And I would also like to thank Mr. Sorika, the Ambassador for the EU delegation, and his staff for their assisting during the whole of the project. The opening of the Liaison Europol office here in Tirana is important for us. It's a very important event. It's only the second bilateral cooperation liaison bureau for Europol in the world. The first one we opened was in Washington, D.C. We hope that it will be the first of 3 Europol offices in the Western Balkans. To be able to open this office today took a lot of time and took a lot of effort. The first discussion started already 2 years ago. The European Commission launched this project to deploy Europol liaison officers in Albania, Serbia, and Bosnia-Herzegovina. A strong partnership between EU member states and the countries of the Western Balkans is essential if we want to tackle cross-border crime threats. This is particularly true for law enforcement. Europol was created to facilitate operational coordination between member states. The involvement of Europol in the coordination adds value to police work, both in EU member states and in our partner countries. After starting discussions over this project 2 years ago, we are happy to see that Albania is the first country to welcome a Europol liaison officer, Mr. Alan Kurekšik, whom we have recruited specially for this purpose. Albania has shown willingness to welcome this initiative and to strengthen the relations with Europol and the European Union. I would like to highlight the good cooperation we already have between Albania and Europol. Albania, like all the Western Balkan countries, remains a key strategic partner for Europol. Europol concluded an operational agreement with Albania in 2013. An Albanian officer has been working within the liaison officers community at Europol's headquarters for several years. Alan's presence here in Tirana is the next step in reinforcing our cooperation. This aims to facilitate the exchange of information, to enrich the intelligence picture, and to promote coordination, cooperation in operational activities. We have already had a good support from Albanian law enforcement during major drug trafficking operations. Drug trafficking remains a priority crime area for our cooperation, along with firearms, migrant smuggling, and trafficking in human beings. Although the liaison office officially opens today, Alan has already met relevant stakeholders, including senior police officers, bilateral liaison officers of the EU member states, EU project coordinators, and representatives of other EU organizations
in this region. We have already noticed an increase in the number of messages exchanged between Europol and Albania, and an increase of new users of our Europol platform for experts. That is not to say that our cooperation is perfect. Alan's work here will help to improve the results for the future. The gathering and sharing of operational information is still a challenge. We would like to see more cross-border involvement in investigations, which often remains at national level. Europol is ready to support and is ready to connect the dots between the criminal networks. I will share the same message that I give to police chiefs within the European Union. In this globalized and tech-enabled world, every organized crime investigation is likely to have a cross-border dimension. If data is not cross-checked, we lose opportunities for tackling crime. Stronger engagement with Europol adds value to international police work. So thank you once again to everybody for your hard work in achieving the opening of this office. Today is a milestone for us, but it's not an end. It's the beginning, and we have to go further. It's a stepping stone on the way to stronger law enforcement cooperation, making citizens safer in the EU, in Albania, and in the Western Balkans region. I would like to thank you. Një faleminderit Gjënia Drejtore Ekzekutive Europol. Ftojmë ambasadorin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, zotin Luigi Soreka, për të mbajtur fjalën e rastit. Përshëndetje, good morning, dear Minister, dear Executive Director De Bolle, dear Catherine, dear General Director Veliu. I am very much pleased to be here today for a series of reasons. First of all, it's an operational reason. We have seen in the recent months the concrete result of the cooperation between Albania and Europol, with the dismantling of transnational criminal groups and a number of well-coordinated police operations involving Europol and law enforcement authority of the EU member states, in the EU member states and in Albania, have indeed led to the arrest of leaders of transnational criminal groups and the seizure of money, business, drugs and other criminal assets. Operation Goldfinger, mentioned by the General Director, is just the latest example in this series. And this successful operation provides evidence that Albania law enforcement authorities are now reliable partners who deserve the trust of their counterparts in the EU member states. The Albanian State Police is increasingly able to engage in very sensitive police operations with European partners. Allow me also to mention that this increased cooperation at operational level also contribute to build Albania case in the EU capital in view of the Council decision in October on the opening of EU accession negotiations. There is another reason that makes me personally happy about today, is that I was a strong advocate in my previous function in the European Commission to make sure that Albania was one of the first countries to have a Europol liaison officer deployed. And I'm personally glad to see that those initial seeds planted some time ago, as the Executive Director just mentioned, are today bringing important fruits. And I remain more than ever convinced that the work of the Europol liaison officer will be very beneficial to EU-Albania police cooperation. I'm confident that with the presence of Alen Perozic as the liaison officer in Tirana, Albania will deliver more with concrete results on law enforcement. We can also count on Alain in
helping the Albanian State Police use the Europol cooperation agreement to its full potential, as the Executive Director has said. And therefore, I also encourage, as the Executive Director, the Albanian police to exchange information with Europol in a more proactive way. Proactivity is a key word here. And I'm sure that the presence of Alan will help to this end. The new Europol liaison officer adds another operational tool to the already strong support that the European Union provides to Albania on the rule of law. Let me mention, of course, here the important technical support provided by two EU projects, PAMECA and Erasmus. We are now currently planning also to support the Security Academy, developing the capacity of police officers on financial investigation, as well as the planned delivery of equipment to the Border and Migration Police. The Europol liaison officer also adds to the recent deployment of Frontex border guards at the end of May. The deployment has already provided positive results in preventing illegal border crossing and arresting migrant traffickers. So the posting of Alan Peruzic needs to be seen in this larger perspective as a yet another milestone in the EU-Albania cooperation on rule of law. Last but not least, let me express also the hope that Eurojust-Albania cooperation agreement, signed last October, can enter into force very soon. All this shows that EU is delivering on its Western Balkan strategy adopted in February last year, which included a commitment to increase the engagement of EU Justice and Home Affairs agency in the region. And Albania is the front runner in the Western Balkans from this perspective. Ladies and gentlemen, I am convinced that Europol and the Albanian State Police will now be able to bring police cooperation between the EU and Albania to the next level. Let me therefore wish all the best in this endeavor for the benefit of your country and for the benefit of the European Union. Shumë faleminderit. Një faleminderit zoti ambasador. Ftojmë ministrin e Brendshëm, zoti Sandër Leshaj, për të mbajtur fjalën e rastit. Nderuar zoti ambasador Soreka, nderuar zonja drejtore ekzekutive e Europolit, zonja Debol, nderuar shqiptari ambasador, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, zonja Zotrinj. Hapja e zyrës së Europol në Tiranë është një ngjarje shumë e rëndësishme dhe pozitive në kronikën e gjatë të hapave të suksesshëm të Shqipërisë drejt integrimit evropian. Fal bashkëpunimit tonë të forcuar rajonal dhe progresit në integrimin evropian, ne po komunikojmë, vizitojmë dhe shkëmbejmë shumë herë më tepër me njëri tjetrin. Vetëm në 10 vitet e fundit, numri i njerëzve që i kaloi kufijtë e rubrikës Shqipërisë është rritur gati 160%. Dhe kjo tendencë pozitive vazhdon me po të njëjtin ritëm rritje. Dhe mjafton vetëm kjo shifër për treguar nivelin e jashtëzakonshëm që ka arritur lëvizja e njerëzve dhe e madrave. Dhe kjo dinamike e lartë e njëjtëve është një lajm shumë i mirë. Dhe pikërisht për këtë ai shoqërohet dhe me një sfidë shumë të madhe. Si ta forcojmë integrimin pa komprometuar sigurinë. Në parim unë besoj se fillimi i integrimit nuk e cënon sigurinë, madje e forcon atë, por me një kusht. Fillimi i integrimit duhet shoqërohet dhe nga rritja e pandalshme dhe shkëmbimi i vazhdueshëm i bashkëpunimit dhe sidomos i informacionit. Ne na duhet të sigurojmë që angazhimet për të shkëmbyer informacion të mos ndodhin thjesht në nivelin e deklaratave politike, por edhe në praktikën e përditshme. Në një farë mënyre ne duhet një farë thyrje të murit të fjalëve, ose si që thonë aviatorit, një thyrje të barierës zanore, sound barrier. Përpjekja jonë për integrimin në Bashkimin Evropian po konkretizohet për ditë më shumë me element konkret. Fillimi i operacionit Frontex në kufijtë e Shqipërisë përbën një hap të rëndësishëm i cili ndodhi për herë të parë në një vend jashtë Bashkimit Evropian. Edhe hapja e zyrës sotme të Europol në Tiranë është e para në rajon
dhe si shtatet drejtoria ekzekutive e dyta në botë pas asaj të Washingtonit, që na bën të ndihemi mirë. Në një farë mënyrë ne po realizojmë hapa që shënojnë një farë integrimi de facto. Dhe kjo qasje, ky integrim de facto në Bashkimin Evropian, besoj që është rruga më e drejtë për të arritur dalë nga dalë dhe të sigurt drejt integrimit de jure. Hapja e zyrës ndërlidhëse të Europolit në Tiranë është dëshmi e angazhimit tonë vazhdueshëm për të ndaluar dhe luftuar krimin organizuar dhe kërcënimet e tjera që rrjedhin prej tij. Shqipëria, siç nënvizohet nga deklarata e Komisionit Evropian, ka arritur padyshim rezultate të shkëlqyera në zbatimin e reformave transformuese dhe plotësimin e prioriteteve kyçe, 5 prioriteteve kyçe. Rekomandimi i Komisionit për të hapur negociatat me Shqipërinë është një njohje e qartë e progresit të rëndësishëm në fushën e drejtësisë, lirisë dhe sigurisë, por dhe një obligim i rëndësishëm për ne për të vijuar dhe për të filluar punën tonë në këtë drejtim. Duke qenë të vetëdijshëm për përgjegjësitë tona, ne kemi forcuar përpjekjet për ta intensifikuar bashkëpunimin ndërkombëtar, policisë, veçanërisht në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, duke quar një numër të suksesshëm operacionesh në shkallë të gjerë. Veçanërisht gjatë këtij viti këto operacione janë bërë shumë të shpeshta dhe kanë shënuar rezultate impresionuese. Volumi i informacionit të shkëmbyer është rritur në mënyrë progresive dhe është përkthyer në rezultate operacionale shumë konkrete. Siç u përmendë këtu, vetëm në gjysmën e parë të vitit 2019 ne kemi kryer më shumë operacione të përbashkëta me Europolin dhe vetë Bashkimit Evropian sesa gjithë viti 2018, i cili në vetvete shënonte një vit të suksesshëm në këtë fushë. Bashkëpunimi në luftën kundër krimit të organizuar kërkon kapacitete profesionale, teknike, organizative, kanale të sigurta komunikimi e tjerë. Por mbi të gjitha, ai kërkon besim reciprok, i cili mund të krijohet dhe të forcohet vetëm nëpërmjet punës së përbashkët, si kjo që po nisim dhe sot me Europol. Besimin duhet vetëm ta fitojmë. Atë as nuk mund ta blejmë, as nuk mund ta marrim donacion nga partnerët tanë. Duhet ta fitojmë vetë. Jam i bindur se hapja e zyrës së Europolit në Tiranë do ta intensifikojë më tej bashkëpunimin midis shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, si edhe do të kontribuojë për forcimin e besimit reciprok mes përfaqësuesve të agjencive tona ligjzbatuese. Nderuar pranishëm, Shqipëria është në një moment shumë të rëndësishëm, madje historik. Reformat historike e sistemit të drejtësisë po i afrohen finalizimit institucional të saj, përmes krijimit të gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, prokurisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, siç njihet SPAK, apo njësisë pavarur hetimore të saj, siç njihet dhe si BKH-ja. Zhvillimi i procesit vettingut në Policinë e Shtetit është një tjetër zhvillim pozitiv, që shkon në të njëjtin linjë me procesin e reformës në drejtësi. Gjithkusht e ka të qartë se funksionimi i sistemit të ri të drejtësisë në vend nuk mund të jetë kurrë i garantuar pa një strukturë policie e cila funksionon me integritet, është profesionale, e mbështetur, e motivuar për të përmbushur me sukses misionin e saj të rëndësishëm. Në një farë mënyre, pas Frontexit dhe Europol, pas Frontexit edhe Europol vjen eksaktësisht në momentin e duhur, në një moment kulmor të zbatimit të reformës në drejtësi, ku Policia e Shtetit dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese janë pjesë e rëndësishme dhe integrale me një rol të rëndësishëm. Me këtë rast, bashkë me urimet e mia, më të mira, për punë të mbarë dhe suksese, i garantoj stafit të zyrës së Europolit në Tiranë dhe Europolit përmes drejtores ekzekutive të saj, mbështetjen e plotë të qeverisë shqiptare dhe të Ministrisë së Brendshme. Faleminderit. Ju faleminderit Zotë Ministër i Brendshëm. Të nderuar pjesëmarrës, ju falenderojmë për pranimin tuaj në këtë ceremoni dhe njëherëzi ftojmë drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit, drejtoren ekzekutive të Europol, ambasadorin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe ministrin e Brendshëm për të parë nga afër mjediset e zyrës oficerit ndërlidhës të Europol.